Glauku krejt kundër VV-së. Jo, jo. Na jemi kundër një qeverie e cila është kampion i kundër kushtetutshmërisë. Na jemi kundër një qeverie që nuk len institucion të pavarur pa e sulmu, që del kryeministri në foltore e thot nuk do të jetë ky kryeprokuror për shkak se s'na ka vet mu edhe presidentin. Na jemi kundër një qeverie e cila vjen me premtim që do ta zvoglon çmimin e energjisë elektrike dhe për 5 vjet nuk bën asnjë investim dhe del e thot ne do t'i bojmë tash 1 miliard euro e ka nal kontra globalin që e ka pas të garantum 80 megawatt. Ne jemi kundër një qeverie e cila vjen në pushtet me betimin se do ta bëj ligjin për sigurime shëndetësore e për 5 vjet nuk mund e bën. Na jemi kundër një qeverie, një logjike qeverise e cila i thot fermerit ku me t'i qit paret me 10 me 18 dhjetit të këtij viti e nuk ja qet hala për subvencion. Ja jemi kundër një qeverie e cila e ndon popullin shqiptar na edhe ata. Na jemi kundër kësaj logjike. Ne vijmë me një logjikë tjetër. Ne vijmë me një logjikë shumë të thjeshtë. Logjikë një koncepti politik për çka po i vjen Kosova. Kosova o keq, Kosova është në udhkryq. Po flet zoti Konjufca për siguri. Për çfarë sigurie? Kufit derisa jem na qëtu tu fol, kush është tu i ru 364 km? Kallaj është me fol me thonë, na po i mbrojmë kufit. Kufit është ka i mbrojmë NATO. Ne duhet me forcue FSK-n, ushtrinë që e ka bo, ushtrinë që e kemi bo ne në qeveri, duhet me forcu edhe me aftësu me u bo NATO. E jo me hy sahat e para, me hy në konflikt me që ata që na kanë nimu me bo, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Deri dje ke qenë sanksione, 880 milion euro i ke pas blloku me pi Bashkimit Evropian. Na jemi kundër kësaj logjike. Temë të cilën e diskutoj, por kam përshtypjen që kësaj radhe është për herë të parë që s'ka nuk vendos askush vija të kuqe, mundësohet bashkëpunimi ose jo. Mundësi. Apo? Jo, ne jemi për ndryshim. Aleanca për Ardhmërinë e po Kosovës është për ndryshim politik se i bën hajr Kosovës, po, i bën hajr edhe vetëvendosjes edhe zotit Konjufca. Tahiri, s'keni ndonjë stop për ndonjë parti? Pra dikujt s'ja keni vendosur etiketën që s'fu. Që nuk më na na nuk kem problem, po Glauk Konjufca edhe Lëvizja Vetëvendosje kon në koalicion kauza nga ishin nëpër sheshe në kauza të përbashkëta. Po nuk ka këtu të bëj që kem na kur farë dallime se na mbela nuk jem. Na jem parti politike. Problemi thelbësor që ndron që na kem papajtueshmëri serioze. Qysh qeveriset ky popull dhe qysh menaxhohet ky shtet prej një kabineti.